Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës u promovuan librat e rinj të profesorit universitar Muhammed Hamiti. Proza moderne është në fakt monografia e parë në Shqip për dy shkrimtarët të mëdhenj të modernizmit, Joseph Conradi e James Joyce. Por këtë libër profesoresha Lindita Tahiri tha se sjell evolucionin e historisë letrare angleze. Është vërtet sfidë e madhe të rishikohet vepra e autorëve të jetë të studiuar. Këtu del rëndësia e veçante këtyre botimeve për studiusit dhe lexuesit e hapësirave shqiptare, që kanë mundësi të njihen përsa afërmi me dijen më të re letrare të disa 10 vjetëshve të fundit. Mëtej duke folur për librin Besimi Letrar, studiuesi Nusret Krasniqi e arsyeton titullin dhe studimin e kritikën letrare në këtë libër. Nëse letërsia synon të jashtëzakonshmen, kjo e fundit e meriton besimin. Kjo ide e prek edhe kritikën e re amerikane dhe se e tillë jeton edhe sot edhe këto. Duke e mbajtur autorin si ikonë të tyre qoftë edhe si mbrojtës të ideve tij për artin, pra për besimin personal letrar. Autori i këtyre dy veprave, profesori Muhammed Hamiti, u shpreh se besimi në letërsi filloi kur në botën anglisht folse nisi koha e leximit të teksteve religjioze si fantazi letrare. Prej mundit të shekullit 19 prej ngritjes së shkencës dhe një farë mënyre humbjes së joshjes së religjionit pjesërisht, fillon dhe besimi letrar bëhet ky besim që James Wood e quan si një besim shekullar të shekullit 20, tashti mund të themi edhe shekullit 21. Duke e uruar për veprat e publikuara, përgjatë një kokteli, audienca e vazhdoi diskutimin për to me autorin Hamitin.